Çdo 10 banor në botë gjatë jetës së tij ka një krizë epileptike. Ku një tru ka prirje për kriza të tilla, vetëm atëherë mund të themi personi ka epilepsi. Pothuajse të gjithë ta individë marrin gjatë ditës një ose më shumë barra, të ashtu quajturit antikonvulziv. 2 nga 3 të prekurit bashkëtojnë mirë dhe pa kriza me sëmundjen. Ata shkojnë fare normalisht në shkollë, në punë ose mund të ngasin makinën. Gjithsesi, ata duhen të shmangen situatave që u shkaktojnë krizën, për shembull gjumi i pamjaftueshëm. Në rast se medikamentet s'kan efekt, specialistët duhet të vërtetojnë nëse vjen në shprehje ndonjë operacion në tru. Deri tani kjo është e vetmja mënyrë që epilepsia një mend të shërohet. Ekzistojnë gjithashtu dhe ca stimulues trunor që mund të vijë në punë dhe që përmes ngacmimeve të ulta elektrike të parandalojnë goditjet. Në raste të ralla, një ushqim i veçantë me shumë yndyrë dhe pa karbohidrate mund të çojë drejt një përmirësimi. Ajo quhet dietë ketogene dhe në këtë rast duhet të ndihmojnë mjekët. Pavarësisht nga fakti se si do të trajtohet epilepsia, qëllimi gjithmonë është një jetë pa kriza dhe pa efekte anësore. Më shumë informacione në epi.ch.